Neemi një komp, jemi një familie, po jetojmë në dy shtete dhe në dy shpit të ndryshme. Dhe me sa undi, një shtet nuk mund të bëj pa di për një shtet tjetër. Në kuptimin në emër një shteti tjetër. Në të gjitha rastet, unë besoj se kjo që ka ndodhur me presidentin e Kosovës dhe me kryetarin e Kombëtarit të Kosovës nuk mundet dot të përballohet duke bërë sikur po intensifikojmë luftën me Serbinë. Përkundrazi, unë besoj që bërja sikur po intensifikohet lufta me Serbinë, duke u barikaduar dhe duke filluar nga fletrufet, më thonjza, për ato që ka ndodhur, vetëm dobëson pozicionin e Kosovës dhe forcon pozicionin e Serbisë që t'jemi shumë të qartë. Nga një herë, në situata tilla, aleatët më të mëdhenjë të kundërshtarit janë me ose pa dashje ata që bëjnë sikur luftojnë kundërshtarin më fort. Sepse kur ka një proces të pashmangshëm, është procesi pashmangshëm, nuk shmanget dot. Jo vetëm sepse fqinji nuk e zgjedh, e ke aty. Dhe jo vetëm sepse me fqinjin kur zgjedh të lësh armët, duhet bësh mos të bësh paqen jo për fqinjin, po për fëmijët e tu. Por edhe sepse në një proces si ky duhet bërë pyetja. Sot duhet bërë pyetja sot. Çfarë duhet presim ne? Shqiptarët në vitet e fundit s'kanë qenë kur më mirë se sa në gjithë historinë e tyre. Kjo është vërteta. Kemi dy shtete, jemi një rast unikal. Kemi dy shtete. Por nga në tjetër, sa më shumë sfida e paqes komplikohet dhe sfida e qeverisë komplikohet, aq më shumë ne shohim, sidomos në këto pak vite të fundit, të prevalojnë instiktet dhe metodat e vjetra që në historinë tonë na kanë shkatruar gjithmonë. Të shernajës dhe dasis me zvedi, edhe kur vjen fjala për interesin e madh kombëtar apo për një interes strategjik. Nuk ka asnjë problem të jemi të ndarë dhe të sherrosemi për reformën zgjedhore, të jemi të ndarë dhe të sherrosemi për mirë administrime apo keq administrimin e pandemisë, të jemi të ndarë apo të sherrosemi për një mijë gjë, për bordet. Por nuk mund të jemi të ndarë dhe nuk mund të sherrosemi për interesin strategjik dhe pjesë thelbësore interes strategjik është procesi i dialogut për të arritur në njëjën përfundimtare. Çfarë presim ne? Presim që presidenti i Serbisë të deklarojë që do njohë Kosovën? Apo presim që presidenti i Serbisë të tregoj se ndjehet keq pse ne nuk jemi në gjendje të flasim me një zë? Mos i prisni këto. Nuk kanë për të ndodhur derisa të ndodhin. Kur? Sepse procesi vazhdon dhe kjo është një luftë diplomatike. Është shah. Nuk është boks. Kurse ne e kemi shumë të lehtë të bijem, rëndom në Gratska, fare
banale, siç është edhe gratska e një grupi që nga angazhuar në pazar për të ndarë Kosovën, edhe një grupi tjetër që nga angazhuar ta mbrojë Kosovën jo më nga jashtë, po nga armiku i brendshëm. Edhe u gjetën armiqtë e brendshëm, edhe në Prishtinë dhe në Tiranë, edhe u ndërtua një histori e tërë që për fat keq shumë kush edhe prirë ta besoj. Ndërkohë që kjo është tallja më e madhe që mund bëhet me Kosovën, nga ata që me demek e mbrojnë Kosovën nga ky pazar, kjo është tallja më e madhe që mund bëhet me popullin e Kosovës, po mbi të gjitha me fëmijët e Kosovës. Sepse është shumë e thjeshtë. Si u nda ka Kosova më qeftas? Si u nda ka Kosova më qeftas? Nëse do të ekzistonte premisa apo mundësia që një grup njerëzish me nënkryeshim Thaçin të ishin të angazhuar për të ndarë Kosovën më qeftas, dhe nëse do marrim këtë si një diçka që mund ndodhë në realitet, ku do ta çonin këta Kosovën e ndarë? Në shtëpi? Do ta fshihnin në pyll? Apo do e fusin bagazh të makinës, siç doli dhe lajmi që futën Bexhet Pacollin? Si? Do ta sillnin në kuvendin e Kosovës? Do ta sillnin në Mexhelisin ku do shitet gjithë populli i Kosovës dhe do duhet ta kalonin me referendum? E si do ndodhte kjo? Mi po, teoritë e konspiracionit dhe e folura me dy kuptime dhe me dy fytyra na ka bërë shumë dëm në histori. Mund ta bëj një dëm shumë të madh sot kur duhet ta mbyll këtu. Kemi në të gjithën kohë dy çështje të mëdha që tani më janë të ndërlidhura me njëra tjetrën, jo direkt, por si reflekse në pasqyrë. Domosdoshmëria që drejtësia ndërkombëtare të mos deformohet duke u kthyer në një padrejtësi kombëtare, dhe që në këtë proces drejtësie të rivjet në fokus të gjithë botës edhe njëherë nga e para, që në këto 21 vjet Kosova i ka qëndruar strikt të gjitha angazhimeve për drejtësi, ndërkohë që në Serbi nuk më thuhet që ka ndodhur ndonjë gjë, dhe nga ana tjetër dialogu. Kush do të ishte pje pala më interesuar që mos ketë dialog? Shumë e thjesht, Serbia. Kush do të ishte pala më interesuar që ky konflikt të mos zgjidhet? Serbia. Kush do të ishte pala më interesuar që Kosova të mbetej gjysmë e njohur, gjysmë e panjohur, dhe në çdo proces të ishte me një këmbë në bashkësinë ndërkombëtare dhe me një këmbë jashtë saj? Serbia. Atëherë, kushdo që nxit dhe kushdo që propagandon prishjen e procesit dialogut, historitë e konspiracionit dhe një gjasme luft botërore me Serbinë me Facebook, thjesht dhe vetëm bën, si që i themi ne, ha bukën, si është e shprej, ha bukën e a mërë që marë që ti di këto shprejt e vetë. Ti është? E mirë, po e them këshu atëre. Ha bukën e shpisë dhe bën duvan e komshiut. E kojshis, po.
Ajde, në zorëm një shpretre. Po e dini shumë mirë se për çfarë flas. Kto janë fjalët e mia.